Interstone is a company which has the biggest natural stone stock in the region. You can import your own container by selecting material yourself without paying double taxes. You don't need to block your capital for one material for one container. You can mix marble, granite, quartz,
travertine in one truck. Even you can mix tiles and slabs in one truck. You can import one truck including different countries' materials within 3 days. No need to wait for 45 days for one container anymore. You will not face any surprise when you open your container, because inside of the container there will be the material which you have selected. You don't need to spend your time with container arranging import procedures, because we will handle everything on behalf of you up to your stockyard. We will give you stable prices for a whole year if there is no big fluctuation in a currency exchange or transport prices. We will mostly keep good quality of stock in terms of thickness, shade and measures. But if there is any problem in the material, our sales manager will visit you immediately, check the problem and compensate your loss. Because we are near to you. Që në fjallën e par aktiv, që në hapin e par, në busqeshin e par, në shëtitjen e par aktiv, që në lojën e par aktiv, që në gjumin e par aktiv, që në vrapin e par, që në borën e par, që në ditën e par aktiv. Fëmijët janë aktiv, kur ata janë rehat. Pelenat Active u mundësojnë engjëjve tuaj rehati të pandërprerë gjatë tërë ditës e tërë natës me sistemin e mbërthimit liro dhe shtrëngo dhe me mbulesën ultraabsorbuese në të cilën depërton ajri. Active Baby Diapers, pelena për fëmijë aktiv. Fëmijët janë aktiv, kur ata janë rehat. Pelenat Active u mundësojnë engjëjve tuaj rehati të pandërprerë gjatë tërë ditës e tërë natës me sistemin e mbërthimit liro dhe shtrëngo dhe me mbulesën ultraabsorbuese në të cilën depërton ajri.